Haxhi Bislim, agjencioni jot, çka ofron tjera vizitat vendeve tjera? Na I kena vizitat si besoj si çdo agjencion, edhe pse dikush don diçka speciale, na I hapet I dalmi që thonë susret. Po na në Medinë I kena kodrën e Uhudit, domethënë e kena Kibletenin, e kena Mesxhitul Quba, domethënë ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kush merr avdes pish pjesë vet, merr udhtim te Mesxhitul Quba, edhe I fal 2 rekate nafile namaz, është e barabart me një umre. Domethënë kjo është shpërblim për shpërblim. Ato 3 venet edhe domethënë Mazarat. Varrezat e Uhudit a shkojni te Hamza? Po. Uhudi është me varresa, me kodrën e shigjetarëve, domethënë Uhudin e din krejtë çdo namaz I xhenazës shka falet është shpërblimi sa kodra e Uhudit. Kjo është diçka madhështore dhe ai shka e përcjelltit e varri është plus një kodër e Uhudit. Vish një ndërprerje çdo. Në Mekë çdo namaz ki namaz xhenaze. Edhe në Medinë, edhe në Mekë, unë domethënë përpos plus shpërblimit në fundit, unë besoj se kohën e fundit nuk kum rastis nësni namaz pa xhenaze. Domethënë, muj me thonë që një vjet, veç një kindi në dukët, shka e pa ta fal, pa xhenaze, për ndryshe gjithë krejt namazët, shka falin në Mekë dhe në Medinë, 99% janë krejt me xhenaze. Edhe mëngjesi, edhe drejka, edhe ikinia, edhe akshami, edhe jacia, sepse aty është normal si pas sunetit, nuk ban me vanu vorimin një herë, po. Domethënë, për pas shpërblimit namazit, që është shpërblim gjigant, 100.000, plus e kena edhe një mundësi, domethënë, shpërblimin e namazit xhenazës që va falën tjerëve. A shpërblimi si e ceke, domethënë hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sa peshon krejt kodra e Uhudit, sikur më I dhon sadaka, domethënë altan. La ilaha illallah. Shpërblim për me shpërblimi. Doshta me vetë edhe, domethënë vizitat vazhdo, po në Mekë domethënë Medinë, domethënë ke Uhudi, ke Kibleteni, ke Kuba, edhe baqja e hurmave, domethënë çka umregjit na I kena caktuar 1-2 baqet hurmave, çka umregjit atë janë pak më relax, pak më me shiu edhe degat e hurmave. Dhe në Mekë e kena Arafatin, që pa Arafat s'ka haç, kodra Arafatit. Kodra Arafatit, shkon në Arafati komplet, domethënë. Kodra Arafatit është domethënë s'ka lidhje me Arafatin, domethënë kodra Arafatit është kodra e Rahmetit. A përndryshe Arafati është dikun 8-9 kilometra I gjanë, që ka 4 milion, 5 milion, 6 milion haxhilir, që aty pa tjetër du të me hi edhe për me bon haxhin, po ajo shka është me rëndësi, do me thonë, gjdo viz shka jipët për haxh e ka pa tjetër sushme edhe me kry haxhin. Po nëse dikush që lën spital është I smut, ato e marrin me ndihmën e shpejt, e hypin me infuzon apo shka du të me marr, e shtin në Arafat, e ban njetin dhe del për Arafatit me haxh inshallah. Pa Arafat s'ka haxh. Pa Arafat s'ka haxh, çdo vizë haxhit do të me interesant kur kem, ndoshta me do me shikues kur kem herën e fundit, na çove edhe te vendi ku Ibrahimi alayhis salam ka dashur ta presje Ismailin. Rukëtimi pin Arafat dhe në Muzelife, do më thonë, sepse une, elhamdulillah, ka dashtë Allahu, 3 herë jam konë haxh, do më thonë, dhe ajo që ka më ka interesu çdo detaj, çdo sen, edhe që ka është për mu cek, do më thonë është aty guri, në Muzelife, minna në Muzelife, që aty është guri I bardh, që taj guri ka desh me prej Ibrahim a.s. Ismailin a.s. Edhe është si ngjarje dhe une për ata nalna me çdo autobus, me çdo asi, ja shpjegoj që ku do me, çka është kjo, çysh është kjo, ka dhe gjallar çka vinë me neve, çka e shpjegojnë këto sene, por aty, do me thonë, une e baj menaxhimin e udhës, e me baj gjithçka, dhe
umregjia ka qef ta dije se çka bëhet në haç, edhe unë për çato i kam vizitat e asaj, dhe në çato vizita elhamdulillah, do më thonë, si pas disa xhallarëve, do më thonë, mund është me shku me bo njët të Xhamia Aisha edhe me bo umre për të vdekurit. Umre bedel për të vdekurit. Për gjallë jo, nuk bëhet, si pas xhallarëve, dhe umre për të vdekurit, nëse dikush se ka nanën, se ka babën, apo gjyshin, apo gjyshen, atëherë e ka një mundësi që aty me bo njët edhe me bo edhe një umre plus. Alhamdulillah. Në këto janë vizit. Për shemët e shpejla hira, mund të një djali i ri ka qef, të shkojë ta i veni ku ka zbrit. Po, se ne ikre. Që ne gjdo umregji e kena, do me thonë, që të nalmit e shpejla hira të kodra nur, do me thonë, edhe atë ja spjegojna rastin çish ka ndodhur, çka ka ndodhur, çish i ka shpallja, sepse pejgamberi sallallahu u ka veçu te ajo shpell, ka 2-3 muaj nuk ka zbrit poshtë kur ka jetuar në Mekë, dhe atë ditë çka i ka shpallja, dhe është, do me thonë, piq aty është islami, piq aty është njerëzimi në islam, do me thonë, edhe çështë që ne spjegojnë edhe ata o xhallarët tonë spjegojnë, dhe besoj se ajo ja vlen. Po nëse do dikush me hyrë deri në alt, atëherë janë tash, është tash më e lehtë, shkallë, dikon 600 shkallë ka. 600 shkallë ka deri në alt, dhe përpara nuk ka pas shkallë, është kanë më edhe pse tash është ndërtim edhe lifti, do me thonë, që ka me pas lift. Po, me si në vodno, do me thonë sikur të ne, që është Elhamdulillah, do me thonë, me një fjallë, sëna, do me thonë, kush donë me ardhë, me përjetu edhe mu knaq, elhamdulillah, Allahu javka dhënë mundësi. Edhe lirë edhe mirë. Edhe lirë edhe mirë.